Pesgrat e riadhesuara pak ditë më parë nga kampet e Siris nuk kanë dhënë asnjë dëshmi përballë agjentëve të antiterrorit. Burime pranë këtij institucioni pohuan për ABC se ato janë në gjendje të rënduar psikologjike. Gratë të cilat ndodhen në një qendër rehabilituese në Durrës u kanë kërkuar agjentëve të policisë që dëshmia e tyre të merret në një moment të dytë. Të dielën u riadhesuan Rushdie Balliu, Lavdie Kaca, Brunilda Koçollari, Emanuela Vladi dhe Klotilda Zani, e njohur ndryshe edhe me mbiemrin Cami. Dëshmitë e tyre do të jenë të vlefshme edhe për prokurorët e SPAK, të cilët do të duhet të verifikojnë rrugën që kanë ndjekur nga vendi ynë drejt Sirisë. Ky verifikim do të bëhet mbi bazën e një procedimi penal të nisur më herët nga ish prokuroria e krimeve të rënda për të identifikuar se kush kanë qenë rekrutuesit dhe financuesit që kanë ndihmuar këta persona për të larguar nga Shqipëria drejt Turqisë me destinacion Sirin për të luftuar më pas me ISIS-in. Bashkë me 5 gratë nga Tirana, Librazhdi e Dibra, u riadhesuan edhe 14 fëmijët e tyre. Ata po trajtohen me psikolog e punonjë social për të integruar në vendin tonë. Ndërsa më herët, në tetor të vitit të shkuar u riadhesuan nga kampet siriane, 11-vjeçari Endri Dumani, si dhe Floresha Rasha, me 3 fëmijët e saj, Amar, Emel dhe Hatixhe Rasha.